edhe kur të raportojnë institucionet mund të jenë edhe në vijim kur të përgatisim kalendarin për institucionet e pavarura. Së pari duhet të falenderoj guvernatorin dhe ekipin për punën dhe angazhimin. Jo gjithmonë ndajmë të njëjtat mendime, po kjo nuk do të thotë që nuk ka një vlerësim për punën dhe informacionin që Banka e Shqipërisë i ka vënë në dispozicion të pak të këti komisioni në vijim, përsa ko unë kam qënë këtu antare këti komisioni. Këtu diskutua dhe për riskun e normave të këmbimit edhe për normat e interesit, për cilat unë kisha shqetësim, është të vërtet që Banka e Qendrore Europiane nuk i rriti normat e interesit, edhe Banka e Anglisë. Po ndërkohë që ju jeni këtu në komision, unë po lexoja dhe faktin që guvernatori i Bankës Anglisë ka kërkuar ndjes që si rritëm normat e interesit. Kështu që janë disa çështje të cilat besoj që janë dinamike dhe lidhen edhe me zhvillimet e tregut, ndërkohë që të gjitha bankat e pjesës lindore të Evropës kanë pasur një tendencë për rritjen e normave të interesit. Unë doja të bëja dy pyetje që lidhen në fakt njëra edhe me deklaratën e FMN-s, por edhe me tregun. Pyetja e parë dhe mund të përgjigjemi dhe në vijim kur të jetë raportimi, unë doja të nisja në fakt edhe një shkresë për këtë. Institucionet financiare jo bankare, tendenca në treg, kemi vënë re disa tendenca shqetësuese përsa i përket kostove, nuk e di çfarë masash po merr Banka e Shqipërisë për mbikëqyrje, dhe e dyta që lidhet me deklaratën e FMN-s, tendenca për lëvizjen e pronësisë së bankave shqiptare nga ato europiane, në jo europiane, që ka më pak instrumenta kontroli nga banka mëm, qëfar masash po merë Banka Shqipëris këtu për të rritur mbikëqyrjen dhe kontrolin duke pasur parasysh këtë tendencë. Ndërkohë që përsa i përket shqetësimeve, zoti kryetar, shkurtimisht, rezervoj të drejtën që mund t'i them tani, në qofë se është e mundur. Unë vlerësova në pjesën e diskutimit të guvernatorit disa nga shqetësimet që i kemi ngritur edhe kur është diskutuar buxheti faktik, edhe kur është diskutuar raporti kontrollit lartë shtetit, po edhe tani me buxhetin e vitit 2022. Së pari, shqetësim që unë e shikoj jashtëzakonisht shumë të madh është fakti që në raportin e qeverisë shqiptare mungon një vlerësim i risqeve për kontratat koncesionare. Ka raste dhe vendosja e tavaneve për këto kontrata. Në disa raste specifike, cilat unë i kam analizuar, besoj që do i diskutojmë dhe javës tjetër në komision, një pjesë e kontratave koncesionare nuk e kanë të analizuar riskun e tyre dhe që nga momenti kur ato janë shfaqur për herë të parë në buxhetin e shtetit ose në programin buxhetor afatmesëm, deri sot kemi pasur një rritje për mua të egzageruar të vlerës së kontratës. Nuk ka asnjë analizë risqesh për kontratat koncesionare. Së dyti, një shqetësim për sa i përket shpenzimeve buxhetore, duke pasur parasysh një rritje të shpenzimeve buxhetore, duke pasur parasysh që edhe investimet publike të paktën me propozimin që bëhet për buxhet janë në rënje, ashtu siç e thatë dhe ju, dhe fakti që një pjesë e madhe e kontratave, dhe ky është një konstatim dhe i raportit të kontrollit të lartë të shtetit, një pjesë e madhe e kontratave në vlerë 500 numër kontratash, po dhe një vlerë shumë të madhe financiare, janë hapur dhe firmosur mbas 15 tetorit. Duke i përqëndruar shpenzimet në tremujorin e fundit të vitit, duke mos pasur simetri, dhe kjo asimetri ka krijuar sigurisht probleme edhe në treguesit e tjerë që ju përmendët. Për ne mbetet një shqetësim deficiti, dhe më vjen mirë që dhe për Bankën e Shqipërisë është shqetësim, sidomos dy vitet e fundit, tendenca dhe fakti që po merret me shumë lehtësi, për mua është shqetësim dhe kjo është shoqëruar dhe me treguesit e tjerë, besoj që duhet shërbente si një këmban alarmi për qeverin, po nuk shërben. Kam gritur një shqetësim për sa i përket kredive me fondet e rindërtimit, ju përmendët grantet për fondet e rindërtimit dhe se si ato mund të ridrejtohen përsa i përket mbulimit të deficitit. Unë akoma nuk kam asnjë informacion përsa i përket kredive të rindërtimit dhe besoj që është një fushë që Ministria e Financave duhet në raportoj, sepse ndikon në borxhin publik dhe gjykimi jonë është që kredit në shkruara nuk janë regjistruar akoma në regjistrin e borxhit, ose ato që janë në proces, duke e rritur akoma dhe më shumë borxhin publik.
Dhe më pas duat përmend njëkohësisht dhe shqetësimin që ju keni, që keni përmendur dhe ne, reforma në pensione dhe sigurime shëndetësore që përmend dhe nga zoti Sheu për rritjen e deficitit. Faleminderit. Po, zonja Koliqi. Duke falneru zotin guvernator për gjithë paraqitjen, se si dhe